Unë di do vesh me syte për lotu Të dua do thuash nuk jetoj pa ty Dorën dhe le hapur dhe do ndë sigarën Duk e ndëruar të shoti Se ti e di pa ty s'mundëm jo Ty të kam jetë të kam dashuri Për me të dy një zhidje existon Ti jemi bashk sa t'kem jetë në dhe ti Nikotine, me efekt alkoli Do te keme njësët, si kur jam e ty Si ta shuaj zjarin, si ta rëjdhivje Si ta të urej më duajti Se ti e di, pa ty s'mundem jo Ty të kam jetë, të kam dashuri Për me të dy, një zhidje existon Jemi bashk, sa t'kem jetën unë dhe ti Se ti e dim, pa ty s'mundëm jo Ty të kam jetë, kam dashuri Për me të dy, një zhidje existon Jemi bashk, sa t'kem jetën unë dhe ti Japim Duart Rokiti, e kështu neve prej këtij. Juve që unë dhe Visari, Azem Lukaj e nisi këtë pjesë me një këngë shumë bukur, e po ashtu është bashkë edhe me Majlinda Cikoqen që na kanë ardhur sot. Faleminderit shumë që jeni këtu me neve. Mirë se na erdhi. Ku dukeni shumë bukur. Si ja. Pozitiv. Që është motivana pak. Si do mos të djeleve që ndoshta jeni mësu që ti keni pak më gjota me urë të gjumit. E si do mos kur e shtuna është e angazhume si që ka qenë edhe mëron për ju më tregut. Po, sot që kemi janë në pushu, sajtë. Ska dhe. Ska lirë, në hajtë. Nuk po më dinë që ne, se mu dhem që qatë kohën që nuk keni pas shumë punë dhe ishit me primat prikurve, por gjithësi tash e di që e bëni me qef punën edhe njerëzit ju dojnë edhe ku ka më mirë se sa një gëzem njerë ju me e dosht me ndo me ty kur tret, është edhe ndere dhe privilegjë që të sëshem. Si ju kemi për ndryshe kështot me disponeme dhe me... Mirë, shumë mirë, super, si na që dhe pashë mirë. Unë përblasë për vetë, në fakt edhe Azemi ka pasë më brëndatëm. Edhe, po mirë, ta është na ndresh disponimi në mesin e gjithë juve. Êshtë knatësime që jemi juve sotë. Ju të gjatë më brëndë, hejtë fort? Po, dheri në Urania tash, e kemi klirume. Dheri në Urania? Mjaftushëm, po më duke... Mjaftushëm është. Edhe nuk po kërkojmë, nuk jenë kërkesa për ma gjatë, e? Gjatë edhe kështu okonë dhe ma heret, po tash dhe e këtë masën e liru dhe tash kemi dhe euro një, dëngët e gjysëtorët janë njëva këtë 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 kë I ka ndonës ma duket shumë stërzgjatuna edhe këngëtarët që vedemi mësë mire. Na se kemi problem, po mjo, po. Gëzimi nuk e prishim, dhe i sa të shkoj fundit, dhe i në atë kokë nëjnë. E bukur. Ne përpës që sad ju kemi thirë për me folë për një punë që i keni buju bashkaresht, e cila për shpresoj që kam ju jetë mbarë dhe kam u pëlqy prej njerëzve. Deshtëm që edhe t'ju kemi me performem live, që falinderit edhe djemëve të orkestrë që kanë ardhë bashkë me ju, edhe kanë mundësu që me kompletu gjithë këtë bisejtë të unën edhe me këndim edhe gjithë qka tjetër. Azemi edhe Majlinda bashkë në një kongë, Në fillim kur dëgjova, ju pse merë dhe kështu dëmëthone pa mundun, por nuk e di si ju kisha po më përpara edhe besa thasha njihen këta, gjithë njihen me zveti, po në kuptimin për me arrit me e bu një bashkëpunim, një kongë, një videoklip. Ka qenë këgja shpejt si mua betë kështu atën,
apo bojmë diçka, edhe vetrasim Valonin. Tash e di që Valoni më ka tregu se kongën, ka po Valon Pipa. E di që Valoni tash më ka tregu një kongë të fol me Azemin. Tash veç tash s'është më kujtu, po nëse të pëlqen, edhe si më thon për 2-3 ditë, na kena vendosur me shku, kena shku okay. Studio, kena incizuar këtë. Edhe ka dalë e bukur, nuk është balad moderne. Kush kujti ta i pari, ja pe bujmë një. Paloj bashk, ka qenë iniciativa o kështu, adhe në si bise, se s'po bojmë diçka bashk, apo bojmë diçka. Unë i këpësant. Kush e fa, që e na interesejte? Po, unë i këpësant. Amo, adhe kam qenë shumë e hapur për normal. Bashkën e Mazemin, se më pëlqen shumë. Ndërsa kështu, një heni ka herët, në tregoni pak, ju ka rome, unë njoftu për herë të parë ndo një event bashku keni këndu, apo mes shëqnis për bashkë? Apo fletë, apo... Apo fulë paka, dhe? Zoshtu, si mish koleg, në të këptem, më shemull i komoru, kur ka pas për prezentu në një kongë, kështu, kjo mu, në kësaj, edhe ashtu imi njëftu, edhe imi pa, paka shumë, për jo asë shumë, se di, 3-4 herë e 4 të studio, nuk e di. Po, që po, edhe që përrim po, kështu është vështi. Se në përmes rrjeteve sociale tashmë. Tash po një jenë krejt. Po, edhe... A një është po martuar në për rrjeteve sociale. Një më në kongë. Një më në tash punim në krejt. Po, që sigurisht ju ka dalë ashtu edhe që keni pritë si projekt, ka dalë... Po, ka dalë diçka e bukur. Bashkë me prismërit e juve? Po, ka dalë diçka e bukur, unë jam shumë e kënaqër. Tash sa kemi lancu, tash nuk e di. Po, e di, tregu. Na, kena ngu, e kena stëngu. Asnjë s'kemi mrimë e po, se në atë ku kur ishëm duke u përgadit për gjitha materialet sëtë, prej regjisë u morëm vesh që sa po është publiku konga dhe thash hajta shojmë në transmetim kur t'i vje koha. Ta që Valoni është marrë me pjesën e... Tekstin edhe muzikën. Edhe tekstin edhe muzikën. Për çka po fletë konga, tash jemi him pranverë, përshkojmë drejt këtëre mujve që jom pak ma meritëm, ma me harejtë. Po, bashkë pranverë bënume. E kemë bënu pranverë në bakë në konga. Po, se plani ka qenë me dojtë pak ma harët konga. Mirë po, pak uzgjatë. Mdo këtë edhe zotë, e bëjshim ajgore me Azemi, përshim nga kangu zotë, e ka zgjatë pak fëtaftin se bashkë për hatër të baladës tona. Êshtë balad konga, fletë për një qef të cilët. Për një të një? Janë do, mirë po, prapë të një varë po, që është, do me thonë si të gjitha. Për shka në do, shumë, Azemi, përse e lërë të një ndonë të ejtë? Me pëtë Valonin atë që zësi e ka bu për shpimin e po. Në studio, ishit bashk apo ndoras në incizim? Bashk, kemi shku se jena mundu me u përshtat një realitetit natyrë të këndimit. Kemi shku bashk, më ndeja Azemi ka shku se mpej është studio. Unë kam qenë vesh njerë, e ma ndeja Azemi ka shku për detaje, sa në të vogla ku do është me ndru, që ka do është, që do është mu. Ajë se kjo është edhe ma ofër atë. Po është realizu të vedesaun të Valena Bazër Kësime e Vabot, Valoni që shtë në tekstin e muziken, anë production vetën Armen Nëziri, visit e kemi pas sopran saksafon. Okej. Përdo një ekip këtu ko gjaj kompletume për realizim të gjithë shumë profesionist, shumë të mirë, djemë të mirë. Kena kalu shumë mirë edhe në gjerime edhe një qëzim kongës edhe gjithë shka ka qenë te për mirë. Sa është shtirë mu përshtot dy artista me një projekt? Ashtë ko gjaj shtirë. Bile, une kam qenë pak skeptike e të shahatën, se Azemi është ko gjaj kështu i fuqeshën vokalisht, njëm pak ma e buta, po kjo mu ka përshtot ko gjaj. Jo, po, kjo mu ka përshtot mu shumë në kongë. Edhe ka dalë, ta shëshin i vetë, së po thamë, kërë që ma te i përste veqë. Me i drejtë dhe me... Në qenë se ka qenë hira e portë që ju keni punu diqka bashkë edhe qofë në studio edhe keni pas mundësi me njoftë ma mirë njënit tjetërin se si funksionani në realizim të një kongë, për shembol, ose edhe të videoklipit. Po. Qka vrejtët tek njënit tjetëri kështu karakteristika? Dishka ma specifike. Falloj. Vokalesht e kom gjërsu gjithmonë ma i lindën, shumë. Nuk o kanë fështirë për mu. Cili ishte ajë më i përfikti, cili ishte ajë që nështë ka pas rraste edhe me vonisa, po me kërkesa më të tepër ta se tjetëri? One pak për klip, ku në pas kërkesa ma shumë, se na qështë jemi na femnat pak ma kështu piki edhe ma me zgjedh, po për ndryshe shumë piki. Po me zgjedh, së di që shumë të më falni. Azemi, për ndryshe kejtë kanë qenë shumë përfikt. Si djemë të klipit, si të studio, se për në pejkër këmë shkonë, këmë shku pak me vënes, këta më kanë pritë më në studio, o jo shumë, po në prej soare e kësë këmë shku, kështë që adhe qa qa që në gatë nuk e kam.
Po, me qenë se vetë mja femën aty të kanë të lirë. Po, kanë, po, shumë e vërtet. Ke qenë e përkdelin a ekipit aty edhe... Po, edhe ma e vogla, se këta kejtë... Ka shku shumë atërshëm, gjithë ka atërshëm, ka shku. Qa probleme? Kemi kalu me gjithë shka. Okej, na po, me gjithë këto që na i tregu tash, edhe plus halo që se ko po, as klipin edhe se këmë të gjukon. Asna nuk e kemë po krejtë komplet. Po, bash, asna se kemë po. Kjo do tjetë hera përshë, të nashojmë komplet. Dhe me ndje një simë përsonë, me po, në transmitim, sigurisht edhe shikuj se këta në pas mundësime, po, edhe në televizion për hirtë parë. Ajde, shohem për hirtë parë, ekskluzive në një kafe për shpisë, Majlinda Cikoqi dhe Azem Lukaj, me kongën e tyre më tre. I përgëzojmë edhe për projektin, shumë mjaft i bukur. Faleminderit. Mjaft tash edhe gjatë pjesës sa ishim duke e ndjek, por shumë këngë e bukur, shumë e lehtë për vesh. Kapshme. E sidomos këtë pjesën e tekstit, mandej kush e di sa shumë pas ka me u përcjell mes mesazheve të çifteve që i mungon njëri tjetri apo kanë kaloi në përzënka të vogla. Po shumë e bukur, dhe po ma mërmenja që tash kjo me qenë se e keni thyu akullin për bashkëpunim, sigurisht nuk do të mungojnë tash veç edhe tjera. Pa tjetër nuk duket kjo ndodhë gjithmonë me këngëtarët. Nisin diçka rastësisht kështu dhe mandej i kaluhet në shumë bashkëpunime tjera. Me knatësi më të madhe. Edhe për mu, nuk të tjetë e fundet besaj. Okej. Sa i përket pjesëve tjera të këndimit live, e di që të dytë, ndoras pa diskutim, po ndoshta edhe bashkërisht kujdiet tashmë edhe me kongën njerëzit do i shohin që janë kombinim i lezetshëm edhe mund t'ju ftojnë edhe bashkë për të këndu diku. Qysh po i shkojnë edhe sa po e vreni sigurisht tash prej ditës në ditë me lecimin e masave dhe gjithçka tjetër këtë reagimin e njerëzve edhe ju personalisht qysh po e përjetoni pas kaq kohë? Ndonë se aty këtu nisit kështë, po jo kaq të lecuar asitash? Po, unë ka disa vite që kam fillu edhe menaja në për Prishtinë ma shumë, mirë po që t'ko në për Kosovë, për Prishtinja ma e angazhume, e këtu dy javë të fundit që u lecuam komplet kështu ma asat, ka shumë, po ka shumë edhe oferta atën, me shku, me kënu, e përdas ma një vjetë, kev, shumë keq. A për ju dobe si me kënu për e e pare? Në fillim kur fillum po valla dhe ashtu nga kish mungu shumë, po tash u banën prap njejt, ase të thonë, o, po të me pushu. Ja, ja. Ka dhe gjithë shumë se të shumë. Zdu në një më të thonë përshinë. Ja, sa kohë më. Dhe një gjithë shumë të të shumë për muzikë, për ne adosma. A u nalë shumë avestë të psi. Shumë reagimi ndryshet ashtë njerëzë e ma të plëcum për atmosferë, ma të kërkojnë ma shumë. Bol kam pushu edhe ata. Kam pushu edhe ata. Veç edhe njerëzë kam pas nevoj me pushu. Kejtë kena pas nevoj me pushu. Kejtë ka pak, pushim e dhe shumë. Se jo ka shgash. Pushum. Se ka shgash. Zgjati pak se shumë. A zem ty, po më duket veç të kanë njësë dosmat ma... Po, dhe mu edhe Majlindës, edhe Majlinda në përdosma, që sa koknën. Po, besoj tash me masa që janë liru, edhe kona sezonës besoj, edhe shpresoj që ka me konë kështu e lirë, edhe na pretë shumë punë. E në ndonjë dosëm, ju ka rastis me qenë bashkë në herë, apo... Halo, jo. E kuftu një dosëm, halo, se ka gjithë datën, a ka të lirë. Se ka kompilim. Halo, jo, po, unë e thashma, mërmendja që ka me qenë tash dyshe shumë e kërkume dhe dashur, me qenë se e dëshmut edhe në kongë, që së ndonjë herë shikusit pa e po, që përshtotem vokalisht ata këngëtorë. Pa i po bashkë, nuk i dirin bashkë, shumë vërtet. Kishin shku, që ishin përshtot. Okej, ndaras këtyre, me qka janë ty u marë tjetër për pos pjesës e angazhimit, këndimeve, ku i keni datat e caktu me maherat, tash për dihet klipive që shdojlë, për dihet që një pjesë të madhe keni punu edhe për ta, a ka të tjera të fshihura? Të fshihura jo, veç me fakultet, unë jam përfundim, dishka tjetër që javlenë mu teksu jo përveç këndimit, po ndel bol. Mjaftu. Është super, është shumë mirë. Edhe shqyqër që e kena e gëzojmë këtë farë suksesje me thonë. Po mujna me punu, po mujna me kënu, sporim shpe. Për këtë arsye në pandemi në këna nejtë kajtë. Se veç që të punë të bo. Po, shumë e vërtet. Kemi ngush baterit për veç e gati tash. Kam këtë tjera treja gjatë, ose shumë shpejt, ose gjatë sezonit verës, do të ketë? Nuk e di, për mu, për vetë i përflasë. Ti kujnë asë të dosë, ma. Ti kujnë asë të dosë, ma. Shëtë në sajtë. Dyko verave që i kom qitë tash, mujnë e fundit, edhe kjo ka nga me Azemin, veç ka mandej ma sezonës diqka, shohim e bëjmë
nëse ka diçka të mirë, na ofrohet ndaj materiali mirë, patjetër. A zem ndaj album live diçka? Jo, një kongë mendoj një projekt tash pas këtij që kemi bërë me Melindën, mendoj diçka një kështu marr ritmike pak para verës. Okay. Nuk e kam filluar hala. Vet. E kam mendu, po. E besoj tash para verës që me diçka ritmike do të vijë. Shumë. Koverat qysh të hecen edhe... Mirë, si kovera. Sepse nga njëherë kemi pas shumë raste që kovera ose një kohë nga ripërtrime, shqipe, është bo, është rikthy dyqysh në kohë edhe ka nisë më qysh do shta më shumë edhe se originalja, ka pas raste. Ka pas shumë raste, po jo me koverat e unë kom si kongën, am kja rrutë, Besnik Qakës, Energy Band, edhe Ndashuri nuk besoj ma të mutrave Mustafa. Ndashuri nuk besoj ma ka qenë kongë ma e vjetër, edhe kanë mendu njerëzit që është kongë e rejë atën, kur ka artë kështu si kongë. A më ke harru, ke veç ma, e ka ngu vjetë qatë shumë, mirë po mirë kanë hecë, ashtu që shë e komprit kanë hecë, dy atë janë kongë, okej, ashtu. Se i zjedhe që të dy kongë, apo ke nështë edhe propozimin dy tjetër? Paj, njona ka qenë propozimin, shumë spontanisht janë zgjedhë, se koverat nuk është që edhe bashkë këqyrën kështu që ka të pëlqen, aden, ose jenë studio që aty për që aty edhe du atë të provoj, aden, edhe që ashtu janë bo dyat. A ju pëlqyën Besnikut edhe Mutra Mustafa? Be, nuk kam pas reagim prej asë njërës pashë. A jo? Jo. A jo ke botag? Po, jam kom botag. Po, nuk ka lidhe për ato se unë e kuptoj ata i kanë punë të veta, unë që nuk jam dështa dhe famën e tëne nuk e kam edhe nuk mëj me i pokrit se në që mund me botag ose me më qumë mesaj e lima ata të aman puna dhe. Mëj të e kini za të më regullu shumë, shumë më desë të dhe të kadaj u, shumë të dhe një një që të keshe ka. Me që të keshe ka? Uf, sa ma mirë me thonë, ma mirë, ku ku jo së banë ashtë. Ma mirë jo me thonë. Ku shko me thonë? Jo, ma mirë me më thonë jo, a përshë sa mirë me thonë jo. A zemi në dëgju me një kongë, në e njësi këtë pjesë, me një kongë më të letë. Po, dhe isha shumë kurios me ditë ku shë këndonë këtë kongë, se unë nuk po e ka. Nuk e di, ta qunat e grupit ma propozunë, fakt për e se më ardhë, bromë fakt. Edhe kënumë, ma shpejt tekstë në shpejt, Kristi, është bendi që bashkëpuna jene me datë, është bendi. Shumë kongë e bukurë, shumë përzjedhje e mirë. Ta shpe presi ma lindën. Oke. Nduket të tha që ke kongë ritmike, dishka. Po. Unë me pëzgjuemi me të përcil. Jena zhukë të bëgjurë, po përcil. Jeni shumë të mirë, shumë të fjallë, shumë faliminderit shumë. Në shumë të nëci të dojme e dhe zhukë tash. Kongë ritmike, po rrimë konkret. Po të rrimë bolës. Po, oke. Servir, se unir, se arrequer, buzan, si, cheshir.
faleminderit. Ujta me ne e t'ul bala. Ka po përbleron, ma kem drejt atmosferë. Edhe po duke, shumë bukur tha visare, po pa thunë edhe vetë, dishysh nuk më duke të. Shumë faleminderit. Atë bëfet të të fikusë. Ua, bidane, harrova kese me njësë. Vajtim da da zem, flasim pak për këtë tregun e muzikës në përgjithësi, për ju, për punën e juj, për stilin edhe kolegët e juj me cilat ju i njihni, punoni, edhe gjithë ditë, sidomos tash në këtë periudhë, është koha kur edhe publikohen këngë, po edhe në këtë periudhën cilën po duksa ma pak me folë, se po më duket e kemi tjerë shumë, po që ishte e vështirë, ishte aktuale dhe preku gjithë, preku më spari në shëndetë, shumë njerëz me jetë humbura e me krejtë këtu, kështu që punën mandes po bën me vajtu kur është në pytje shëndeti. Por me u rikësy të kjo pjesa tjetër, qëfar kongë ose qëfar stilit të kongëve ju pengon kur e dëgjoni në radio, e shihni ndo një videoklip? E ndroni me njëherë frekuencën, me një fjallë. Ju për të keqen e ati që apasaj që gëndon, për të përveshen e juj? Po... Tash, unë jam shumë fan se du shumë muzikën popullore, muzikën tonë. Edhe diqysh që ja ka njësë pak, u njësë pak më prish, adën... Nuk e di, nuk ka në shta diqka jo që më pengon, nuk e nga jesh, nuk e las me bo, kështu që... Amo nuk ka diqka që... Tash, u bo shumë njëjtë, në gjitha antë, edhe s'po bën asë me kritiku shumë, se populli po dënë qashtu, në ashta dhe... Faj është e na muzikanta që nështëta këna servu shumë një sanë që nuk u dashtë me servu, nuk u dashtë asë me fillu me promovu mas pare. Po sigurisht të kryim të pjesat është pak e pa mënshme në i. Po, është pak problematike kjo farkune. Tregu shumë i madhë muzika dhe aty ko keqe mire, po na jem këtë drejtimin, këtë degën e populores, paka shumë atar këtu se diçka. Po jo me dalë shumë prej këtën e vijave që jem rritë me këto, si që të Majlinda popullorën, edhe unë ashtu jem rritë me popullorën dhe ashtu po vazhdoj. Mësë me dalë prej këtën e vijave, se diçka që sështë e jona... Cilat janë të vijat? Ku janë limitet e Majlindës edhe Azemit? Po tash nuk mujnami, nuk cekët, së përdi që shme thonë tash, po gjithë shka, na mundemi me bo gjithë shka... Thjeshtë rap nuk dim. Po, rap, u hapë shumë tregu, njerëzit po shuhin gjithë shka, u bo shumë qasja e letë në gjithë shka Google, YouTube atin, edhe njerëzit i shuhin edhe kanë qef e shë që i ka dhe izdikuj atje në Argentinë. Po bjen fjallë në Argentinë atin, se edhe bënd njëtin se në diqka, unë nuk jam kunder asaj as pak, thjesht është preferinca e gjithë e cilit. Nuk mui me thonë keq ose mirë për kërkan këtë rrasë. Jo personalisht nësë ju kështë përqyjë poezoj me kanë greke. E kështë përshtatë shqip me bo, ndoshta... Ndoshta po, se në atash kjo kanga që e kemi bo nuk është populore shqip, është janë gërshetime, janë përshtatje, elemente... Balkanike, e zësi balkanike. Po, Orient, Balkan. Edhe nuk dalojnë edhe shumë, ka edhe prej atyme që janë të njejta edhe që përshtatë në sigurisht. Ka. Në si vend kemi pas përshtu së pletë. Po. Jem shumë e një me të levar muzike. Po, shumë e vërtit. Së dhe mos turke. Ju si këngëtar e keni profesioni juj, ju atakon direkt me njerëzit, me publikon, qoftë kur performonin në hengjët e tyre, që janë, të më thonë, familjare, qoftë edhe në mbrëmje lokale të ndryshme, ku përbaleni edhe me gjinit të ndryshme, edhe me shëshri, besa disponime të ndryshme, dikush ka dalë me beti një qinti që thonë, dikush është manë qef, u dalë për një gzim, edhe kjo me qenë direkt në kontakt me ta, dhe ndo njëherë me kryu situata të palak mushme, ndo njëherë që sharoke, ndo njëherë... Ndo njëherë kemi rastu edhe që kanë kalu edhe dheri në eskalim, por nuk besoj që ti patë se ju kam posë rastet të tila, se me qenë se ju një. Por këtu kërkesat për shembul të dikuj që jeni të këndu në mikrofone dhe vjen dikush të vjeshe gjithë kohës, ta kërkën një kongë që ndoshta nuk po përshtotet hiq me... Për momentin, me momentin, apo thjesht nuk është që ti e këndon, nuk e din besa. Po e menaxhojmë atë situatë se nuk mund është vjen një kongë e lyba e nuk është asë kukullidhe ma të rritëm që jemi të e bo për momentin.
Po, me dy fjali mirën vesh, i thom, në fond, jo, gjithçysh e këndoj, apet, një dëshirën e a kryu, e bëj, po, jo në atë moment. Po, nëse nuk përshtatën, nëse më përshtatën, ma të rritëm, e vazhdaj. Ja, po, që gjani fa liste tani për fund, tu e di sa po, pjesa dhe për dashmore. Jo, po, ka dhe se që klipin kong që jetin që atë rritëm, për shambull, aden që përshtatën, nuk po, është për përshtatë. Po, zakonisht bret klipin ai hajre din posha, ose na i të manë kuqe atë. Që do të ka fundi, gjithë. Po dhe do që do të edhe ashtu i knanë atë. Me që me forda është e kur thët, atë kongën teme, ti din. Për këtë qinë veta, ti din atë kongën teme. Vëtë ma që njërë lisën. Po e kongën e ma, jo jutja, o se së tërë. Që në rast, jo i zakon shumë që sharak, për shumë me të ty në janë e shtikëll, se për azhe në të pëjpysën gëtë pjetë. Që si që tash që së mboni mikrofonin, fillem sa arruva me lëshu, do me thonë që kjo është një rast. Kjo është një rast. Ndodhë, do me thonë. Kështë është bërë. Këtu janë në performime live, po më duket janë të shpesht, apo që... Shumë të shpesht. A ju vënojnë në pozicion ciklet shumë në... Paj, ka një herë po, mu në festivali më ka ndodhë, festival, do me thonë. Edhe në fakt nuk ka qenë faje e ma të, ka qenë faje se ju hargju bateria mikrofonit. Edhe kena knu, kom pas duet, do me thonë. Kena knu dit me një mikrofon që shto. Fakt tekniku, a i kalun mikrofonin pa bateria. Po, nashta ka pas presion të tepër, ta është s'po du s'pjallu fajn, po... A e kritiku dhe në fund? Jo, mëre, se e morëm një farë, e morëm shimin e publikët, e morëm që me dhe... Morëm bol që më s'mu i dhënua. Sa e mikrofon në rogë, e morë shimin. Bashë, fajtuam, fajtuam, dojnë ue. Ne kemi shumë kongë bukra Shqipe, ta dhe Majlinda, populore, kongë vjetra qytetore, mandej folklori ne kemi jashtë zakonisht bukur, kemi rapsod shumë të mirë, disa fatkeqësisht që sjetojnë më, po që kanë lënë edhe të tjerë që edhe sot këndojnë. Kjo pjesa e sufrave, ju personalisht sa e keni për qef, për Majlindën si femër nuk e di se sa... Po më duket kove të fundit nuk është që po është gabim edhe këndojnë. Jo, edhe po këndojnë, jo, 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 e vazhdojmë atë radit, dhëtë me vazhdu, se është bënimore jona, nuk e ka kërkush, dhe që ne kemë atë muzikë, folklorike, tonin që kemë. Edhe në për dasme, gjithmonë, pa hezitim gjithmonë, në fond dasme, se përthën sofer, gjithmonë i kultivojmë atë kongë, i kënujmë. Janë në 4-5 kongë, 5-6 kongë, varë, pikër kërkesë, sa kanë nevoja, të sa kanë dëshirë, po në disa kongë që i dinë gjithë paka shumë që i kënujmë bashkë. Nuk kemi ashtë në folklera, ashtë sikur që folkleristat rapsët që janë, po i këndojmë paka shumë, e rrimat një pikë sa me mjë pëlqyja të njerëzve dhe gjithë dasëm, po thuj se i kënojmë. Këm parë asë është një lojtë gjestë ndo njerë kur edhe bakshishën e gjujnë i godasin një mbalë, jo, edhe e këm brejt dhe reagime jo për të përshishën të përshishën të përshishën. A jeni dhe ju që nuk e përshishën? Qyra, alo e godin, atë të me përshishën. Zdja për përshishën. Zdja, zdja. Alo ka përshishën. Falsë, falsë. Halo, ka përqinë. A është gjithë që nuk e përqenin, sepse, se di, do njërë dhe... Pajtë se si bjenë shumë. Barë rësë fatë banknote. A merë në shumë bakshishe? Paj, varët prej vendet, varët dosma prej dosma zdalon, edhe neja prej neja zdalon, njerëzit dikon janë që qesin ma shumë, janë ma se vdali ashtu qesin kanë qepë. Po nuk në kancelu pare në vjeti ma zemë. Nuk në ndikon aja, edhe nëse s'ka, nuk në ndikon atë njëjtën. Na kemi një pajtu me shku me qatë shmim që... Ala e shkon zoni ma mirë, a zemë e shpo duqë. Pa që lirojë, para kamerës. Ta shtonë, a se... Jo, jo, vërtet, ashtu, ndështa me këtë mendit, tash se jam, sa e miri edhe Majlinda, sa. E kemi mendimin, e kemi muda njërës të knaqën, edhe nuk e këshyrim pjesën e bakshishës, ato nuk kem prish alo kështu në të mendimin. Jënë të mirë se ordur, apo nuk për mirë se ordur, apo falimderit që në ndërojnë, po. Ma mirë është, ma mirë është. Ata orkestra kanë qef, ata po kesh. Ata kanë qef bashkë. Po, ta e mderën të dojnë. Karastis me kun në sofer me këndu? Po. Edhe që është hera parë, kujtoma, pak herën e parë, a ke pas me siklet? Po, ta është bëj pytje pak para gjikuse, jo, as pak, jo, nuk ka qenë me siklet. Me disë si femër, me qenë me këndu në sofër, që shpritesh prej njerëzve. Nuk ka qenë me siklet, se une, nashta, jam rrit me folklor, jam rrit
se babi i ka rrë qiftelis, prej e vogël jam me mësume ashtu, me edhe di kong edhe jam shumë, po mendoj jam e përmishnume ashtu me, okay. me kong folklorike, edhe unë kur knaqna për vete nuk ma njën shumë, okay. aden, po edhe shumë mirë kam prit edhe ashtu reagimi. Morena nuk e detëm se ti diqyshe vogël. Gjithë të zonë. Gjithë po këna në të zonë. Zonë si puske, paske. Sigurisht edhe këto komentet janë të zeshme. Gjithë jo, po. E njerë me një dosëm, një më baton, a ti kime kënua një burë. Po vjen, ta ti kime kënua. Thash po, ta shko pasha bocin hadi që ka zë. Dhe to. Shko të zonë, pas kam në amon qokë. A zem, po të presim me nga këndu që tash, me rande, bënëm, po. Kur te kryen Azemi mos pe presim randin ose këndoni bashk ose Majlinda. Po, vazhdojmë. Që që të mos e bëjmë kështu me agjend. Si në shtëpi juaj mo. Nice, mirë.
qefin do ta bo. Unë i vogël njerë 2 metra. E, ani mirë kjoja për shtate. Qashtat, që një bukur është konga po, alëtë. Majdinda edhe Azem, ku ju presim qëtu edhe në mes.
Po ju falenderojm. Shumë që erdhët sot. Ishte knasje. Sinqerisht, edhe për kongën që e kam për herë të parë. Atmosferën që e patëm këtu në studio, fal juve sigurisht, definitivisht na keni kënaqur. Çfarë keni më thonë për fond, për krejt ata që po e shohin emisionin, e kanë pa kongën e juaj, videoklipin, ju dëgjuan, edhe ata të cilët e pëlqejnë muzikën e juaj edhe ju kanë ftu edhe dojnë me ju pas ju. Për vetë se mi ju thirë ndarësëm, se ato e tonë. Dile me që të performimi në bashkë, të i keni një 5 dota me një. I dojmë. Se në njerën të dhe në njerën. Falim dhe të spari për mundësin juve, si që të mone kënë pas dhejën në hapë. Edhe për kongë, saj për këtë kongës, shpresoj që kam u pëlqy, mundin një këna bërë, sa këna mujtë. Tash, sa pëlqejet, sa kem fatë, nuk e një. Po, ma mërmendja që në hopa atë mirë kom e shku. Ishte knatësime për u kongën këto. E për gjitha ta që nga ka përkroa deri tash, po besoj që edhe kësa hire s'kan me mëngu me përkrojën e tyre. Ishte knatësi me qenë me ju besot. Falinderit po që shumë suksese edhe su besoj që është hira fundi që kemë mjë pot. Edhe gjemë një falinderu, se si pak pizan gjume, e? Nimeja një tashë, saj e kemi pëllu. Tashë ko që i dojnë, dojnë me në dojnë fund. Êshtë dhe Devis Kazivu nga Tirana, Krist Miloti prej Lezhës, edhe Armir Krasnisi prej Rahovecit. Ishtu e në lëndë Kosovës, këna kombinu po. Këtë që ju patëm, shkësoj në uzavu dhe i ramë tjera. Falem dhe shumë për atmosferën dhe juve.